të dashur bashkëqytetarë, që prej publikimit të fakteve tronditëse të aferës kriminale Gjafaj, Edi Rama dhe Fatmir Gjafaj në bashkëpunim me prokurorin e kapur për tyre, në bashkërendim dhe bashkëveprim me struktura kriminale dhe njerës të krimit të organizuar, kanë vënë në lëvizje një skenar kriminal. Skenari dyshes Rama Gjafaj është ky. 1. Moho përgjimin. 2. Kap josh ose likuido dëshmitarin dhe familjen e tij. 3. Shkatërro provat. 4. Akuzo dhe kërcëno opozitën. Ky skenar ka dy qëllime. Qëllimi i parë, mbrojtja e Gron Gjafajt të kapur në flagrancë duke vazhduar aktivitetin kriminal të trafikut drogës. 2. Shpëtimi Fatmir Gjafajt nga pasojat ligjore dhe politike të mbrojtjes së krimit të vëllait të tij duke mos e larguar nga posti i ministrit të brendshëm. Për të realizuar këtë skenar, Agron Gjafaj as nuk është arrestuar nga prokuroria dhe as nuk është ndaluar nga policia kufitare. Asnjë procedim nuk ka nisur ndaj tij mbi bazën e fakteve të zbuluara se ai vazhdon trafikun e drogës në qytetin e Vlorës. Për të realizuar këtë skenar, Agron Gjafaj është përcjell me nderime policore në avionin e linjës për në Itali. Qëllimi i përcjelljes së Agron Gjafajt në Itali nuk është vuajtja e dënimit atje për veprën e kryer në vitin 2002. Qëllimi i largimit Agron Gjafajt është për të krijuar alibin sepse policia e Gjafajt dhe prokuroria e Ramës nuk e arrestojnë dot. Nuk e marrin dot në pyetje dhe nuk e procedojnë dot penalisht për trafikun aktual të drogës. Në vend këtyre detyrimeve ligjore, në çdo shtet, sado pak normal, policia Gjafaj dhe prokuroria Rama Marku prej 72 orësh po ushtrojnë terror ndaj familjes së dëshmitarit dhe vetë dëshmitarit. Presion dhe terror ndaj familjes së dëshmitarit dhe vetë dëshmitarit po ushtrojnë edhe figura të krimit të organizuar, trafikant droge, ushtar dhe bashkëpunëtor të Agron Gjafaj. Qëllimi i presionit shtetëror dhe mafioz ndaj dëshmitarit dhe familjes së tij është vetëm një. Kompromentimi me çdo kusht i dëshmitarit dhe i dëshmive të tij tronditëse për Agron Gjafajn dhe shkatërimi i provave. Presioni shtetëror dhe mafioz është prova më e qartë e rënjes së shtetit ligjor dhe kapjes së shtetit nga mafia dhe organizatat kriminale të trafikut drogës në bashkëpunim me dyshen Rama Gjafaj. Ky vend ynë, Shqipëria, është i vetmi vend në botë ku policia dhe prokuroria, në vend që ta arrestojnë kriminalin e kapur në flagrancë, marrin të gjitha masat për ta larguar në fshehtësi dhe me urgjencë nga vendi. Ky është i vetmi vend në botë ku në vend që policia të arrestoj kriminalin e kapur në flagrancë, policia dhe prokuroria janë vërsulur denoncuesve të krimit, janë vërsulur dëshmitarit dhe familjes së tij, janë vërsulur me presione dhe kërcënime partisë demokratike dhe opozitës. Hartimi dhe zbatimi këtij skenari të presionit shtetëror dhe mafios do të ishte i pamundur. Në çdo rast shumë i vështirë, ose jo kaq i lehtë, nëse Fatmir Gjafaj do të largohej nga posti i ministrit të brendshëm. Të gjitha këto nuk mund të arrijeshin nëse Fatmir Gjafaj
do të largohej nga posti i ministrit të brendshëm, shefit qeveritar të policisë dhe shefit politik të prokurorisë. Por Fatmir Xhafaj është akoma ministër i brendshëm për të garantuar zbatimin e këtij skenari kriminal. Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj gënyen dje shqiptarët kur hodhen poshtë dëshmin kundër Adron Xhafajt. Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj e dinin që të hënë se përgjimi është autentik. Ata u informuan që të hënën nga Adron Xhafaj kush është dëshmitari X, por ata bën gjithçka për ta kapur, për ta terrorizuar, për ta joshur, për ta kompromentuar dëshmitarin për para se ai të jepte këtë dëshmi tronditëse. Ta ndjekim. Albert Veliu. Pesa një vjeqë. Pa pun. Me rrugë me djerit. Qa një premier? Kam që një djali kam punuar. Kam punuar të jetën det, 93-99. Në 2000 është këpota një djali punuar bashkë me zotin, me grupin e Agron Xhafajt. Jënë 2200. Punuam punën e kokainës, gjitha gjërave. Shisin kokainë që përde? Shisin kokainë dali. Po në detë që punuam? Kam punuar shoqërus gomone, o kam e që dorën 2000. Në... O që dorë se... Se përpallove do të marë do të punë. Shpëtoa 2 nga dekja, në linë të mbetur. E një që në të nëndër, që me antë i miku ti me ardhë një refati që së ndodhe bërë në brinësit në Italijë. Me antë lidhjeve punës në Italijë. Normale, komandoni punë, që një ngëtë komandoni punë që meni malë në e shesti. Po pasaj? Në 2005, ndodhi aksident mua në punë dhe kryeva një dënim prej 7 vjetash. Qëfar u kapa? U kapa kërdoqa për kokainë, për 12 kile. Po i qoje me gomonja? Jo, jo, u kapa në peskara. Bërat dënim peskara, qimta konde, në shkallë parë mora 15 vjetë, apeli mala 8 vjetë, një vit mora të deburgu, bëra 7 vjetë. Kurse nga groni që i mbet qepje. Gjatë tyre kohë që ne punojmë bashkë, kur ashtë bërë nga mua në solin paket cigare, në copletës, i shokë, pra isa këshim bërë për një tjetëri. Kur dalë nga burgu, të jemë Shqipëri, e takoj, ma afrojë gjua i ndërë një punë për djali, kamarierë. Në 2007, nëse në 2006, në, jo, në 2016, për djarën ka fra punë. Për djarën ka fra punë, 2016. Djarën 22 vjeqë. Punë e kamarita i 6 muaj, se përbëllë të ekonomi e shpis, e oqe. Para 6 muaj, 5 muaj, nuk e di sa kësa ka 5 muaj, 6 muaj, që të plasim pastor, i kërkohat të më bëndë një ndërë. 4 muaj ka. Ta një kujtojt, i kërkuat më bënë e ndërë për të edhur barishte barishte për Italië. Qa barishte sa më se kujtojt? A shash. Po, qa dhe i përmë të shash? Dhe atë qërmë Italië. I kërkuat më favor, më prezentoj me këtë ermalin. Po, ti ja kërkuat vetë favorin që të... Ja kërkuat se isha pap, isha një gjendje keq ekonomike.
dhe e vura në provë, sa korekt që e për mua si Albert. Dhe në momentin që u bë gjithçka gati, për të bërë rruga, unë nuk e bëra këtë rrugë, se kisha bërë jashtë vetë dënim, dhe do të jemi pastër në të shtetë. Po e vërë për të tova që... Pse nuk e bëra rrugën? A shumë i kërkove... I kërkova këtë ndërë, po nuk e bëra të rrugë, se nuk duha të të vazhdoj me këtë loj biznesi. Vetë me vërën pro, për ta zhveshë me fjallë, se cili isha këmë gjafa. Pse vazhdoj të ndërë? Po vajtë se që më bëtë qepe, ku në është bërë në bukë të rrimë, më në mësollin paket. Të më kërisi. Po tani, e i dhe i tani për një jetë normal e biznesmen. Êshtë biznesmen, është mes gjitha dhe ku komandon e mdorë. Si e komandon? Po, në zonët e timi, me biznesen, me dyqane, nga portë, nga mashë, në zonët e timi. Po pra, po të shlinje ka i me ashashe? Po, atë pun ka bërë tërkohën. Jo vetë me mua, po më të ka bërë me shumë tjerë që masë se u dinë më dhe s'mu shpehme, po me mua më bëri favor. Më tha, bujru, sile këto çantë, ta jetë më tanë. Po në një, thënë, se një sot, këtë që që një. Dhe i nuk ka ndryshuar fare gjatë gjithë sa kohë? Tani në jetë një ti të bërëshme, unë nuk putem, po mua më më përgjigjë, më të ka korekt. Ta sile... Me këtë të prezentoj? Mermali, me këtë, nuk e di që ashej. Shep Kufiri, nuk e di, asë mi jemi në... Jo, mi jemi se atë di, se asë mund pjesë për tjetën për mi jemi për të gjatë qenë dhe... Se përkohet e Po, e mund të avolit. Edhe kemi polo që këto... që janë këto të thonë që janë falso... Të verifikojnë, pas ale dalemi një falso, në dalemi një falso nësër. Që të e Ermali? Agroni më tha do... Beshtë Ermali, di më do të temon. Pa. E la mi më ndakim që si pas... Për një Bile ato ditë ka rënë që do bënim gjatën që nuk pra qita se thasht të shkojit në time të jetoj pasër si dikush si vojtë në të një vojnë të tjertë. Jo, jo, si i pja unë s'ka për madhe nuk që a më madhe. Do të i me djesë në balit të anjë sotë bukë. Të punë edhe aty komunale të të anjë sotë bukë. Po me tjetë punë zotë me rënë. Thjeshtë e buron, pro. Kërë djetë që e i E te, asa kisha dhamu në informacion të mi, miqët e mi. Që të shumë? Që punon e bënë, është i rrisë tak, është korekt. Punon, që fërë punë? Që të një mund të edhe shmallin të ali, ka miqët e ti që një mund. Mua më dhajnë një drejtim, një rrugë, që do veshë të filani. Erë mali, që dhe s'ka pistë me në lopë kënë nake, që unë s'mullaj përmonin prapë. Se janë dhe një ato që kanë dalë edhe falso nga dikush që është qikë më lartë nga i vëllai ti që në që nga dhe ekspert fjale. Edhe më në prapë ja shpre dhe ja them si të doj, që më nuk jam platoj rrugë. Po e vura prop që është a ishtë i rritë që vazhdojnë të jetën e tje. Edhe më vazhdojnë jetën time. Pse e më bërë të këtë? E më bërë e prop se Ashtu më ladhe mua në baltë, ku isha brënda, këtë u kurisin. Edhe më tani që bërra provi, këtë e kurisin. E zdo me asë në i gjera. Këtë shkoj familje ti me përmëtë e mija. Pse kjo akmari dhe ti? Këshu janë gjerët. Si që a bën një njëri utë, ashtu në pësosh. Sot është ajë dikushi, unë e pa bukë në shpirë. Pse nuk e drejtove dikuj tjetër? Po me të më shëllu e ta që në 2002-2002. Në informacionet që ti kishe, kishte lidhje me policinë e Vlorës? Po kishte me detonin e Vlorës bëj shumë lidhje shpeshe me këtë shefin e Kupi dhe qatë e punë të tyre. Ndoshta edhe punë të da i shtetë, më zdi që. Për sa malur e dakord ishte që është? Unë dhe qoj një qinqe, po gjallë në botë nga... Dhe qoj një qinqe. Po, a i të të bëja i zetë, që të bëja me lekë boshë. E ato i zetë kele, po. Që të bëja vetë mali? Vetë, vetë a bëja mali, me lekë boshë. Po. Që të ofronë të të e të në? Në me dishtë të bëja vetë mali? Transportin gjitha. Si të ofronë i gomone një? Po normale, gomone një, ata i kishin, se më në qakë gomone, se më se jam... Padrinu jam një allergji.
Po, ishin gjitha zgjidhura, nuk ishin gjitha të hapura. Çfarë kishte thënë Ermali? Jo, Ermali më të padut, agroni më tha, kur të bitë dita, do vështë ta takosh Ermali. Po, nuk e që ka qime, shep ko piri, e ka që nuk e di. A ti që ne u bëm gati për të bërë rrugën, aty u bëqahmet i mdorë, pa ti për mbytje. Jo, e deti ka qenë 7-8 balë, mos të ema. Edhe është pëndëm, ta që është vështirë, ta përna, ka ndohë shumë probleme, ta dhe s'mund të vazhdo më të ejë. Kështu që ndatë të cilin rrugë tyre. Ndatë të ty, në ajo t'i e për e të... Po. Unë nuk e idhja, atë malë, ti është bërra jo. Pse me ndohë se përse të si është... Unë e sotë të këtu është institucioni më i besuar, së ta që e prekuaris, që ku do, janë gjera që ishë manipulua, ishë një duku nuk e di. Këtu e sotë të këtu kam besim që luftot një qka, me drejtësi. Nuk ishë e fikse më bëshë pjesë e një dojë politike? Me politika si janë më lasë me në kurë. Po përse që farë këndonë në këtë ditë që? Mua tani që doli vitje për gjimit u ditë, bilel, që ditën e parë, më thot djali im, babaja për figurë e jonë më lorë. Isha në mishte e bimë për pjajnë kafe, bëmë, si shdo prindë, që vetë të e mbirë, që vitje për gjimit, isha thënë, shoku agronit, isha thënë përnajt të djali timë. Bërnda gjusë të more që të darbjë përgjimi. Shiko se baba jo të është bërë figurë një në lorë. Vete shkuja to, qa këto, së të majhë vesh nga telefonat me gishta, qa këto i tube a internet, që të cëzoj, tha mua zërë jo, si kam si zërë mi të shku. Kusht të gjusë? Përna idealit. Shiko se zërë jo dhe ja, këtën tjetëri, shoku në ngusht një jemi dhe ja groni, ja këtën që zërë babalës. Dhe nuk e që zëjë babajs, a që zëjë agroni që e dhëmë informacion direkt, që i bën impresion në babajs. Dhe prap, sot po plasim, i që i va djallë të puna, shefi krimeve. Sire? Alket. I thotë do të kërë banë tonë, se dhe ka në mëmbrojti. U s'kam bëjt gjithë ka në mëmbrojti. Unë jam i fugara, më më dikon shpije. A i me në të mëmbrojnë, më mëmbrojnë zotë. E vend ti me mërej vetë, zë dorë mëllë asë nga a i dhe asë nga shteti. Së kem frikë? Frikë nuk kam se kam borgë njeri jo, s'mu kam borgë. S'kam borgë, qa borgë i kam? Të duhe që ta njish me shteti? Dhe tjeno, qa kam plan dhe ta bëjnë? Unë di që jam njeri i drejtë dhe mua të më vishë e krimeve të më bëjmë rojtje, për qa bëjmë rojtje mëjë? Shëri krimeve. Thotë, qa bëjmë rojtje? Kush ka urdua, bëjmë rojtje? Po nga kush, ku doli kjo emri im? Nuk është palur emri im. Nga mësoni ta. Po mirë shumë, e po, shikon që ato thëni që janë polur. Që ka qënë në përgjim të agronit atë dikuj tjetër, agronit është veti vetishëm. Materiale të tjera ti për agronë? Materiale të tjera, s'kam që atëm për agronë, materiale të tjera, sa i ka biznes në ti, jetë në ti, dhe mua s'mi interesën një të tjera. Më interesën... Në ta aventurën të në të provët, që të duaj që e provova e bërra, që bërë firmime të tjera? Firmime të tjera, unë s'kam bërë. Firmime të tjera. Firmime të ka bërë vetë agronë, nuk kam bërë unë, dhe aty janë. Si ka bërë? Po ku të gjimë se ka bërë, me dash pa dash, e di agronë, jo. Po normale, ku dhjumë që a ishë më në agronit. Dhe akuzonë Andoni, në anë tjetër. Ato gjitha janë gjitha që janë fakte reale, si zëri që ne kemi folur. Gjithë mone a i pukara, nuk a i pasur. E ju e një të tëjnë në agronit? 800 metrë darë. Po qëfar e thonë në agronit? Po zëri ati, tonë zëri i, zëri i Ermali dhe zëri i Altinit.
Tani po kanë 20 tjetër ose mund të jetë zëri i plagut i mbarëza, nuk e di mos një plagu im. Po, një të njërë një shumë të bimë për të cime zërit. Po, që e ku të duash, a i zështë. A i zështë. Po, tibet, kur e kujtove bisedën? Kur e kujtove video përgjimit e kujtove bisedën? Po, normale. Kur e pashtë të të djali, të të lokali, gjitha këto foli që u bënë, doli. Gjitha të thënë që ne kemi bërë, thash, shne këto përgjime në. Do më dhëmë, ti me ndonë që padronin e kam përgjuar tjerë. Normale, më s'kam një dhja. Po, edhe më tani se cita e në mbroj vete këtjerë. A e në mbroj t'ju në tim, po nga ka ardhë kjo e gjëna groni. Të përgjime. Kjo këtë një po të tëmë. Po, kështim më i bukur, që është bërë, ti vesh djallë të puna. Se duham të rrojnë babanë, që ne ti kush jetë ti që të mërosh mua, që kam bërë. Kush ka ardhruar ty jetë veshte, kush ka dhënë urdhë veshte i mbirë. Se di kush i mati ka dhënë urdhë, i shepit të kry me mëllorë, a rendë i qashtë. Po ku? Mua s'ka arme ku kopërm një gjare e shpije, vine kontrolë shpije, shteti. Shne, emri im, ku djetë që jam unë? I fitrua nga shokua, grona, shpitrua nga i në përgjim. Qa lidhe ka emri im, mes? Pak e shumë ti që ke bratë biset? Po, e kam bratë biset me grona, unë se moj. E kam bratë të biset, që jam bërë gjitha në gjitha reale, nuk kam qamë oj. Po, po është përgjuar zotëria ti të rigje, më zdi gje. Po mi më dhe i është kujtuar dhe kam mënduar që një përgjuar ti. Po si jam shtetë përgjuar, unë jam jallëgji. Ato i dhja i që me dhe me shtetë. Faleminderit. Ska zivlaj. Je respektuar dhe i nderuar për të pyetjet që më bëre, këto çfarë do të thonë? Kjo është dëshmia e cila uroj të jetë transmetuar në gjitha mediat e vendit. Aspektet e kësaj dëshmie tronditse, ju ftoj ndjekim dhe një herë për hir të transparencës. Si quhesh? Si quhesh? Albert Beliu. Sa vjeç? 51 vjeç. Se jetu? Pa punë. Me rrugë në djalit. Qa një premier? Kam që në Itali kam punuar. Kam punuar të jetën det, 93-99, në 2000 në shkëputa Itali, punuar bashkë me Zotin në grupin e Agron Gjabajt, jenë 2200. Punuar punën e kokainës, gjitha gjërave. Shqisë e kokainë, që parë bërë? Shqisë e kokainë Itali. Po në det, që punë e bërë? Kam punuar shoqëruz gomone, o ka me që dorë në 2000. Në... O që dorë se... Se përbalojë do të madhë do të punë. Shpëtoa dy nga dekja, në linë të mbitur. Po përbalojë në sinja? E jo që në të nëndër që... Me antë i miku ty me ardhë një repati që... Së ndodhe bërra në brinë si në Italië. Sinja? Me antë lidhive punës... Në Italië. Normale, komandonin punën, që një grupë komandonin punën që meni male me në shestin. Po pasaj? Në 2005, më ndodhi aksident më në punë, dhe kryeva një dënim prej 7 vjetash. Në qëfar u kate?
Më ka pa akuzosha për kokain. Për 12 kile. Më i qoje me komonje? Jo, jo, ka pa në peskara. Bërë të dënim peskara. Që më ta konde. Në shka për mora 15 vjetë. Apeli më la 8 vjetë. Një vit mora dhe burgu, bërë 7 vjetë. Kurse nga groni që i mbet qepje. Gjatë tyre kohë që ne punojmë bashkë, kur ashtë bërë dhe mua në solin paket cigare, në sopletës, si shokë, pra i sa këshim bërë për një tjetërin. Kur dalë nga burgu, thejmë Shqipëri, e takoj, ma afroj gjua i ndër një punë për djalin, kamarierë. Në 2007, se në 2006, jo, në 2016, për djalin këtë afroj punë. Për djalin këtë afroj punë, 2016. Djalin 22 vjeqë. Unë e kamarit e 6 muaj, se përbëllon të të ekonomi e shpis, e oqa. Para 6 muaj, 5 muaj, nuk e di sa kësa ka 5 muaj, 6 muaj, që të plasim pastor, i kërkoha të më bënda një ndërë. 4 muaj ka, ta një kujtojt, i kërkoha të më bënda një ndërë, për të edhur barishte, barishte për Italië. Qa barishte? A shash. Po, që dhe i përmë të shash? I kërkojnë favor, më prezentojnë me këtë Ermali. Po, ti e kërkojnë vetë favorin që të... Ja kërkojnë se isha pap, isha një gjenë në keqë ekonomike. Dhe e vura në prof, sa korek që për mua si Albert. Dhe në momentin që u bëjë gjithë ka gati, për të bërë rruga, unë nuk e bërë këtë rukë, se kësha bërë jashtë të dënim, dhe do të jemi pasë në të shtetë. Po e vërë për të tova që... Pse më në bërë të rukë? A shumë i kërkove... I kërkove këtë ndërë, po nuk e bërë të rukë, se nuk do të vazhdo me këtë loj biznesi. Vetë me vërën provë, për ta zbeshë me i tjelë, se cilë isha grumë zafa. Pse vajtë në zekë? Po vajtë se që me qede, ku në është bërë në punë të rrimë, më në mësoni paketë. Të në kurisi. Po tani, e i dhe i tani për një jetë normale, biznesmen. Êshtë biznesmen, është mes gjithave dhe komandon e blorë. Si e komandon e blorë? Po, në zonët e timi, me biznesen, me dyqane, nga portë, nga marshë, në zonët e timi. Po nga po të shpinje ka i me shashë? Po, atë punë ka bërë tërkohën. Jo vetë me mua, po më të ka bërë me shumë tjerë që unë, masë si audinë e unë adhe s'mu shpema, po me mua më bëri favor. Ta bujrë unë, sile këto çantë, ta jetë ma tanë. Po në një, atë, se një sot, këqa vete që një. Dhe i nuk andryshuar fare në gjithë gjithë se kërë? Tani në jetë në ti të bërëshme, unë nuk putem, po mua përgjigjë, më të kërë korekt. Ta sile... Me këtë prezentoje? Me Ermali, me këtë, nuk e di që ashej. Shep Kufiri... Nuk e di, asë mi jemi në... Jo, jo, mi jemi si atë desë, asë mund pjesë për tjetin, për mi jemi për në gjatë qenë. Se përkohet e Ermali? Po, ja mund të avalit. Edhe kemi folo që këto, që janë këto, thonë që janë falso, të verifikohen, pas ale dalemi një falso, nuk dalemi një falso nësër. Që për të Ermali? Agroni më tha, do beshte Ermali, di më do të temon. Pa. E la mi më ndakim që si pasë, për njëve, bile ato ditë ka rënë që do bënim gjatën që nuk pra qita se thashtë që kohet në time të jetoj pasër si dikushi. Si vojtë në të një vojnë tjertë. Jo, jo, si i pjavë në skapë ma dhe nuk qa ma madhë. Do të i tu me djesë në balit, ta një co bukë. Të punën edhe aty komunalet, të ta një co bukë. Me ti punës do të më rëndë. Ti është e buron pro. Kërë djeti që i më rëndë? E të jasë e kisha dhe unë informacion të njëra, miqët e mirë. Qa të toshë njështë? Që punon e banë, është një rrisak, është korekt. Punon të shërë punë? Që të një mund të edhe shmallë në Itali, ka miqët e ti që një mund. Mua më dhajnë një drejtim, një rrugë, që do veshtë e filani. Qa miqë shmallë? Ermali, që dhe s'ka pistë me në lopë kënë nake, që unë s'mullë e përmënin prapë. Se janë dhe një ato që kanë dalë edhe falso nga dikush që është qikë më lartë nga i vëllaj ti që në që nga dhe ekspert fjale. Edhe më në prapja shprej dhe ja themë si dojë,
që unë nuk jam platoj rrugë. Po e vura prof që ai është i rë që vazhdon të jetën e tij. E në vazhdo jetën time. Pse e bërë ti këtë? E bërë më një prof se ashtu më ladhe mua në balt. Ku isha brënda, këtë u kurisin. E dhe më tani që bërë prof e këtë e kurisin. E zdo me më asë në gjë. E dhe shkë e familje time, familje mi. Pse kjo akmarin dhe ti? Këshu janë gjërat, si që a bën një njëriut, ashtu pësosh. Sot është ajë dikushi, unë e pa bukë në shpije. Pse nuk me drejtove dikuj tjetër, këtë drejtove? Po me të më kështë vjeta, që në 2002. Në informacionet që ti kishe, ku kishte lidhje me policinë e Vlorës? Po kishte me drejtorin e Vlorës bëjë shumë dite shpeshe, me këtë shefin e kopijë dhe qatë e punë të tyre. Ndoshta edhe punë të dhe i shtetë, më zdiqe. Për sa malur e dakordi? Unë dhe qojë një qinqe, po gjallë në botë nge... Dhe qojë një qinqe. Shqipi? Po, a e të të bëja i zetë. Që të bëja me lekë boshë. E ato i zetë kele, po... Që të bëja vetë mali? Vetë da bëja mali, me lekë boshë. Po... Që të ofronë të të e tonë? Po në në dishtë të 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 tonë? Transportin gjithë. Si të të fanë i gomone një... Po normal e gomone një, ata ta kishin, më qakë gomone, së mos jam... Pa dirë, më jam një allergji. Po, nuk ishin frikë se mund të ndeshe policien për vëzën? Po, ishin gjitha zhjidhur, rrugët ishin gjitha të hapra. Qëfar kishtë të thënë Ermali të? Jo, Ermali më të thadut... Agroni më thadut. Kur të vitë dita, do nështë ata ta koshë Ermali. Nuk e që ka qenë një shep kopiri, e ka qenë nuk e di. A ti që ne u bëm gati për të bërë rrugën aty u bëqahme të imlarë. Pa të i për mbytje. Ja dhe djeti ka qenë 7-8 balë. Mos të tema. Edhe është pëndëm ta që është vështirë dhe apëna. Ka ndohë shumë probleme të dhe s'mund të vazhë dhe më të di. Kështë që ndanë së tjeni në tyre. Po. Unë nuk e idhja atë malë, ti është bërra një. Pse me ndonë se përse të silësh të partijet në rrëtë? Unë e sotë të këtu është institucionin më i besuar, së ta që e prekoris, që ku do, janë gjera që ishë manipuluar, që një duku nuk e di. Këtu e sotë të këtu kam besim që luftohet një qka, me drejtësi. Me politika si janë marrë asë me në kurë. Po përse që farë këndonë të këtë ditë që dole i vide përgjimit? Mua tani që dole i vide përgjimit të ditë, bilejo, që ditën e parë, më thot djali im, babaj e për figure jo në lorë. Isha në mishte e mi për pjajnë kafe, më bëjmë, si shdo prindë, që vetë të e mbirë, që e vide përgjimit, isha thënë, shoku agronit, i që thënë përnajt të djallë tim. Bërë nga gjusë të more që dalë vje përgjimi. Shiko se bë, babajot të është bërë figure një në lorë. Vete shiko e to, qa këto, së të majhë vesh nga telefonat me gjishtë, qa këto i tube a internet, që të zoj, tha mua së dërë jotë, si kam si zërë e mi të shumë. Kushtë ta që është? Përnajt djallit. Shko se zëjë dhe ja këtën tjetëri, shoku më është jemi dhe ja groni, ja kështën që zëjë babalës. Dhe nuk e që zëjë babalës, a që zëjë ja groni, që e dhëmë informacionin direkt, që i bëni presion në babalës. Dhe prap, sot po plasim, i kështë i vajt djallë të puna, shefi krimeve. Si ka e? Alket. I thotë të do të kujë e banë tonë, se dhe ka kalemi mbrojtje. Usë kam bëjt gjithë kalemi mbrojtje. Unë jam i fugara, mua me pikon shpije. A i me në të mërej mua, mua mërën zotëj. E vend ti me mërej vetë. Zë dërë mërej asë nga a i dhe asë nga shtetë. Ske frikë? Frikë nuk kam se kam borgë e riotë, s'mu kam borgë. S'kam borgë, qa borgë i kam. Që duhe që ata njësh me shtetë? Dhe tjeno, qa kam plan dhe ta bëjnë. Unë di që
Jam i ri drejt dhe mua të mbish edhe krimet e tu. Mbi mbrojtje, për çfarë mbi mbrojtje mua? Shëbi krimet. Thot, çfarë mbi mbrojtje? Kush ka urdhëruar mbi mua mbrojtje? Po nga kush? Kush? Ku doli ky emri im? Nuk është pallur emri im. Nga më soli ta? Po mirë shumë, e po, shikon që ato thënë që janë polur, që kanë qënë në përpërgjim të agronit të dikuj tjetër, agronit është veti vetishëm. Ke materiale të tjetë i për agronit? Materiale të tjetë, s'kam që a thamë për agronit, materiale të tjetë, sa i ka biznes në ti, jetë në ti, dhe mua s'mi interesoni të tjetë. Më interesoni... Në të aventurën të në të provët, që të duar që provohë e bërë, ti bërë të mime tjera? Përmjet tjera unë s'kam bërë, përmjet tjera. Përmjet ka bërë vetë agroni, nuk kam bërë unë, dhe aty janë. Si ka bërë? Po ku të gjimë se ka bërë, me dash pa dash e ato i di agroni, jo. A ti duhe që agroni ka përgjurë vetë? Po normale, ku dhjumë që a ishë bërë agronit. Dhe ku zonë andonin, në anë tjetër. Ato gjitha janë gjitha që janë faktore reale, si zëri, që ne kemi folur. Gjithmonë ai fukara, nuk ka një pasur. Jo një ditë në Agron. 800 metra larg. Çfarë e thonë në blok? Po zëri aty thon zëri im, zëri im mali dhe zëri Altinit. Tani po kanë një zë tjetër ose mund të jetë zëri i plagut tim Valesa, nuk e di mos një plagu im. Lora, qyteti Lora, si një, po, një të njojnë janë shumë të pritur për vërtetësinë e zërit. Po që e ku të duash, a i zësht. A i zësht. Po ti ka, kure kujtove bisetën? Kur të kujtove video përgjime dhe kujtove bisetën? Po normale, kur në pashtet të të djali, të lokali, gjitha këto folje që u bënë, doli. Gjitha thënje që ne kemi bërë, thash, shne këto përgjime në. Do më dhënë, ti me ndonë që agronin e kam përgjuar tjerë? Normale, më s'kam një dhja. Se ke përgjuar tjerë? Po, edhe më tani se cita e në mbrojve dhe këtjerë. Ajde në mbrojve tjumë tjerë, po nga ka ardhë kjo e gjenë agronin të përgjime. Kjo të një po të temë. Kështërimin e njëri ke marrë të punë? Po, kështërimin e i bukur. Që është bërë, ti vesh djallë të puna. Se doam të rruaj baban, që ne ti kush e ti që të mërosh mua, që kam bërë? Kush ka ardhruar ty e të vesh të, kush ka në urdhë vesh të imbirë? Se di kush i mati ka në urdhë, një shepit të krymë e mëndor, a rendë një qa është. E ka i nuk të patur me konform gjithë dhe rekonë. Po ku? Mua s'ka arve ku kopër një gjare e shpije, vine kontrolë shpije, shteti. Qëne emri im, ku djetë që jam unë? I fitrua nga shokua, grona, shfitrua i në përgjim. Qa lidhe ka emri im, mes? Pa ke shumë ti që ke bratë biset? Po, e kam bratë biset me grona, unë se moj. I kam bratë të biset, që jam bërë gjitha reale, nuk kam qa më hoj. Po është përgjuar zotëria, ti të rëgjaj, më zdiqe. Po mi më dhaj e shkujtuar dhe kam menduar që nge përgjuar ti. Po nësë jam shtetë përgjuar, unë jam jallëgji. Ato i dhjaj që medhë me shtetë. Falemderit. Ska zivlaj. Je respektuar dhe inderuar për të pide që më bërë, të të qepër të thëmë. Japse shteti Edi Ramës, Radmir Gjafajt, është vërsulur për të kapur dëshmitarin Albert Veliu. Japë se kanë ushtruar 72 orë terror mbi bashkëshorten dhe fëmijët e tij.
Jap se Fatmir Xhafaj nuk largohet dot nga posti i ministrit brendshëm. Për të shmangur me çdo kusht e me çdo çmim të vërteta tronditse, si kjo, që sa po dëgjuat, se si i vllai ti, Agron Xhafaj, është një nga kokat e trafikut drogës dhe të krimit organizuar në vend. Largimin fshehtësi dhe me urgjencë Agron Xhafajt, terrori dhe presioni policor dhe i bandave, ndaj dëshmitarit Albert Veliu, bashkëshortes dhe fëmijëve të tij, dhe aktiviteti i ethshëm për të prishur provat, do të ishte i pamundur nëse Fatmir Xhafaj nuk do të ishte më ministri i brendshëm. Por ai është aty, aty, jo për të mbrojtur qytetarët nga krimi, po për të mbrojtur vëllain e tij dhe veten e tij nga ligji. Fatmir Xhafaj është akoma ministri i brendshëm për të garantuar zbatimin e këtij skenari kriminal. Moho përgjimin, kap, josh, ose likuido dëshmitarin, ose familjen e ti, shkatro provat, kërcëno opozitën. E para lajmëroj sot, Edi Ramën dhe Fatmir Xhafaj, se për çdo hap që do të ndërmarrin, për të rrëmbyer, terrorizuar dhe vënë nën presion Albert Veliun, dëshmitarin e familjes mafioze Xhafaj dhe familjarët e tij, do të marrin përgjigjen më të ashpër nga Partia Demokratike, nga opozita dhe nga populli. I paralajmëroj sot të dy, Edi Ramën dhe Fatmir Xhafaj, para gjithë shqiptarëve dhe para gjithë botës, larg duart nga presioni dhe terrori shtetëror dhe mafios ndaj dëshmitarit Veliu dhe familjes së tij. Dëshmia tronditëse dhe gjithçka tjetër që kanë bërë e po bëjnë Fatmir Xhafaj dhe Edi Rama janë provat e tjera se jetojmë në një shtet të kapur nga mafia, krimi organizuar dhe trafiku i drogës. Në krye të kësaj kupole që ndrojnë Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj, dhe përsa kohë ky është fakt, vendi është në duart e krimit të organizuar. Faleminderit.